Tu sais les machines nettes? Oui. Tu as mangé? Je vais manger. Je vais manger. Tu as fait les? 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 Tu as fait Në shtëpi të prindërve apo jo jo jeni pas dashur apo më qëra më qëra apo nani punoj punoj si banakia po ju unë sapo kam bërë shkollën kam përfunduar tani jam në përkim të punë kam punë çfarë kam mbaruar Jessica për mësuesar se fillon është fillon shoje po ti Mikel unë sa kam mbaruar të gjithën për inxhinieri informatik për IT po ashtu çfarë viti je vitin e fundit të fundit Ndërkohë punon? Punon, që të bëjnë? Sa kohë ke që punon? 8 vjetë. Në më në gjatë gjithë kohës që ke studiuar edhe ke punuar? Okay. Që në vitë parë gjimnasë. Ku e një njohur? Në fshatë. Në në jemi nga Korçë. Nga Korçë? Nga Podgoria. Sa më njërë. Kemi një sërë, kemi të varë. Jemi njohur që atje bashkë. Që ju shtu të vini drejtë Tiranës? Po, unë kam jetuar këtu, gati 10 vjetë. Për një jetesë më të mirë, po nësa për shikojmë... E vështirë? Shumë vështirë. E vështirë? Shumë. Nuk keni asim shteti, asim përkraje. Familje të keni në Korçë? Në fshatë, në fshatë. E keni në fshatë. Meren me... Me bujqësi. Me bujqësi. Para disa ditësh kemi shpallosur një pjesë programit tonë ekonomik. Dhe pjesë kryesore, ose me një temi, në qendet programit tonë ekonomik, është familja. Familja shqiptare. E në veçanti linja dhe familjet e reja, çiftet e reja si ju. Sepse u bën 8 vite që për rinin nuk kujdeset askush. Zero, çfarë? Po të pyesësh prindrit tuaj, ju vet, shokët tuaj, miqtë tuaj, plaga kryesore që ka sot vendi është që linja po largohet. Është katastrofë kombëtare. Po na largohen të rinjt. Me mira të rinj javë për javë marrin rrugët e perëndimit. Natyrisht kjo është shumë e keqe për shoqërinë, për familjet. Shumë. Për ekonomin, dhe po se ndalim të plag, vendi shkon drejt një gremine totale. Na duhet, jo të bëjmë fjalë, po të bëjmë punë për këtë. Ndaj dhe programi nuk parashikon premtime, po angazhime të cilat kanë në fokus familjen, çiftet e reja dhe rinin. Cilat janë problemet tuaja kryesore? Problemi parë është punësimi. Punësimi. E dyta është mundësia për të blerë një shtëpi. E treta është për të pasur mbështetje për fëmijët, për planifikuar familjen. Sepse çdo fëmijë vjen me një kosto shtesë për familjen. Duhet të ketë një mbështetje të vazhdueshme. Dhe me planin tonë ekonomik, ne i gjendemi pranë të rinjve, në veçanti familjeve të reja, çifteve të reja si ju, nga fillimi e deri në vazhdimsi. Si i gjendemi pranë? E para për çdo fëmijë të porsalindur, do të jepet çdo muaj një përkrahje prej 30.000 lekë të vjetra. Nuk është një shumë mrekulli, po është një shumë e mjaftueshme për të përballuar kostot shtesë që sjell një fëmijë porsalindur deri në moshën 5 vjeç. Muaj për muaj 30.000 lekë të vjetra për çdo fëmijë të porsalindur. Nga njëra anë kjo ju mbështet ju si çiftet e reja me koston shtesë që sjell një fëmijë i ri që sjellni në jetë dhe nga ana tjetër ndihmon për të luftuar plakjen. Sepse popullsia shqiptare po plaket si rezultat i emigracionit dhe si rezultat i rënjes së madhe të numrit të lindjeve. Sepse në qofë se një çift i ri nuk i ka mundësit ekonomike, kuptohet që mendohet 10 herë para se të filloj të nisë familjen, bëj planifikimin familjar. 30.000 lek të vjetra, pra 3.000 lek të reja në muaj për çdo fëmijë të porsalindur deri në moshën 5 vjeçare. Pastaj, me fillimin e shkollës, planin ymë parashikon Spari tekste falas, pra ju heq një pjesë të madhe të kostos së fëmijëve. Së dyti parashikojmë që të nisim dhe pasaj të ashtrim në gjithë vendin një sistem ku edhe pasi mbaron orari shkollor, fëmijët të kenë mundësinë, sipas dëshirës dhe mundësive të prindërve, të kenë mundësinë të qëndrojnë edhe pas orëve të shkollës për të bërë detyrat, për të bërë aktivitete jashtëshkollore dhe të mbështeten po kështu me një drek nga shteti. Dhe streti, kur është faza e futjes në universitet apo në studime profesionale, parashikojmë që për gjithë ata që vinë nga familje me të ardhurat nën 640.000 lekë të vjetra në muaj,
mos të paguajnë tarifat e universiteteve, këto tarifat paguajnë nga buxheti i shtetit. Dhe për familjet nevojë ekonomike, të kenë edhe mbështetje ekonomike për të ndjekur studimet, për të përgatitur për të futur në jetë. Pra, dora e shtetit të ndihet që nga momenti që lind fëmia e derisa bëhet gati për të futur në jetë, për të mbaruar universitetin apo shkollën profesionale apo një shkollë tjetër dhe të gjejë një vend pune. Ky është një aspekt që u mendoj të ndihmoj shumë familjet e reja shqiptare, të gjithë çiftet e reja dhe fëmijët dhe rinin shqiptare. Tek strehimi, unë e di që shumica dërmuese e çifteve nuk kanë mundësi as ta mendojnë ta çojnë në përmend që të blejnë një shtëpi. Nuk e di nëse ju po mendoni të blejnë një shtëpi. Së shquar në mund se çfarë do bësh me 350.000 lekë rrok, paguash qeran, paguash dritat, të hash bukë. Çfarë mbetet tua? Çfarë mbetet? Çfarë mbetet? Si mund të arrijmë këtë? Sigurisht që nuk mund të arrijmë për gjithë çiftet me një herë. Po planifikojmë që vit për vit 5.000 çifte të reja të përfitojnë nga shteti subvencionimin 100% të interesave të kredisë bankare. Që do më thënë kjo? Do blesh një apartament apo një banesë? Do shkosh të marrësh kredi në bankë. Shteti për 5.000 çifte të reja apo 5.000 familje të reja do të paguaj 100% të interesave bankare. Pra kjo do të mundsoj që shumë familje, shumë çifte të reja si ju, të kenë mundësin të marrin kredin me këtë mbështetje nga shteti, me këtë mbështetje nga buxheti i shtetit, me këtë mbështetje nga qeveria. Sot këtë mbështetje e gëzojnë drejtorët e administratës. Ndërsa nesër, pas 25 prillit, këtë mbështetje do ta kenë 5.000 çifte në vit. Në qëllimi është që brenda 4 vjeçarit të parë të qeverisë që do dalë nga 25 prilli, 20.000 familje dhe çifte të reja të kenë përfituar nga kjo skem dhe të kenë një banesë të tyren, të blerë sigurisht me kredi, po ku interesat e kredis paguhen 100% nga shteti. Familja është e qendër të vëmendjes tonë. Në qoftë se ne nuk ja dalim të mbështesim familjen shqiptare, në qoftë se Shqipëria nuk arrin dot, shteti shqiptar nuk arrin dot të mbështesë familjen shqiptare, asnjë mas tjetër nuk ka për të funksionuar. Si ju jeni qeliza e shoqërisë. Nga ju varet mos plakja, pra lindja e fëmijëve, rritja dhe edukimi i tyre i duhur, dhe nga mundësit që ju e penju, varet edhe mirëqenia e gjithë shoqërisë. Pra ndaj investimit e familja shqiptare është objektiv kryesor i planit që ne kemi shpalosur. Sigurisht, do doja që të kishim mundësin të bënim edhe më shumë se kaqë. Do doja të ju thoja që do t'ju falnim apartamente, çifteve të reja, apo që pagesa për fëmijë do t'ishte shumë më e lartë. Por plani që të zbatohet duhet të jetë realist. Dhe me këto që ju thash, me këto masa, qeveria e arshme që del pas 25 prillit i ka të gjitha mundësit që ju vinë në ndihmë. Amin. Këtë duham dhe ne. Jo vetë me fjallë. Për që plotësojmë fjallët, në duhet dhe veprat. Premtime kemi dëgjuar plot. Plot, pa fund. Premtime kemi dëgjuar pa fund të 8 pa vite. Fund. Asnjë premtim nuk është mbajtur. Çdo gjë në kosh pleja. Prandaj unë nuk ju bëj premtime. As ju, as pensionistëve, as biznesit. Partia Demokratike nuk bën premtime, po merr angazhime. Këto janë angazhimet patjetërsueshme të cilat do t'i bëjmë realitet. Janë pjesë e një plani të mirë menduar dhe të zbatueshëm. E keni parë që kanë një javë tani që merren vetëm me sulme ndaj planit që ne kemi shpalosur. Pse? Sepse s'kan bërë asgjë për 8 vite. Dhe shqiptarët e dinë që ata s'kan mbajtur asnjë premtim. Shqiptarët e dinë që gjërat duhet të ndryshojnë, duhet patjetër të ndryshojnë. Dhe e dinë që nëse vazhdohet kështu, humb Shqipëria, humbi shqiptarët. Nëse ndryshojmë me planin tonë, fiton Shqipëria, fiton shqiptarët. Dhe kjo është ajo që i shtyn drejt sulmeve, se njeriu kur ka një alternativë shpalos dhe thotë, këtë mendoni ju si opozit? Jo, ne mendojmë këtë si qeveri. Por ata kanë dështuar, kanë patur 8 vite kohë. 8 vite kohë për të realizuar premtimet e tyre. S'kan bajtur një premtim vetëm, dhe tani sulen dhe sulmen planin tonë për të nxjerrë vendin nga kriza. Që është shenjë qartë që ata prapë se prapë jo vetëm që nuk kanë asnjë zgjidhje, asnjë plan për ju, por pushtetin e kërkojnë për vete.
Ndërsa ne kërkojmë të ndryshojmë Shqipërinë dhe do ta ndryshojmë bashkë me ju, do ta ndryshojmë bashkë me rinin shqiptare. Po për këtë na duhet ndihma juaj. Patjetër. Vullneti juaj për ndryshim duhet përkthehet në votë dhe të jeni të sigurt që do keni ndihmën tonë. Do keni ndihmën e shtetit nesër. Nesër do keni një qeveri që nuk mendon për vete, mendon për ju. Natyrisht, çelësi është ekonomia. Dhe nëse ti je në një deg të tillë siç është ai, teknologjia e informacionit është një degë shumë premtuese. Një nga fushat kryesore të planit është mundësoj investime sa më të mëdha shqiptare dhe të huaja. Dhe një nga fushat ku investimet po japin rezultate të jashtëzakonshme në vendet e tjera të Ballkanit janë fushën e teknologjisë së informacionit. Dhe për mua është e papranueshme që dikush që ka mbaruar shkollën apo po mbaron shkollën për teknologjinë e informacionit punoj banakier. Ndërkohë që Europa ka nevojë për 500,000 programues, të cilët nuk kanë nevojë të shkojnë në Gjermani, se mund të punojnë që këtu. Me rrogat e njëtoze. E njëta gjithë për Jessica. Ne kemi nevojë të shumë fishojmë kapacitetet tona arsimore. Numri i mësuesve që kemi është shumë i ulët. Në veçantë nëse do të ecim dhe jemi të vendosur të ecim me atë skem që ju shpjegova me mësimin me orët pas shkolle, na duhet më shumë personel. Që prandaj them, ne jemi bindur që me 25 fiton Shqipëria. Fitoni ju, fitoni ekonomi, fitoni mundësi për punësim, fitojnë familjet e reja shqiptare, fitojnë çiftet e reja shqiptare, fitojnë fëmijët shqiptarë. Kjo është betejë, që fitojë Shqipëria, jo thjesht një parti apo një koalicion. Patjetër, ajo. Kjo është, nuk ka dilemë tjetër me 25 prill. O fiton Shqipëria, o fiton Rama. Unë jam i bindur që fiton Shqipëria. Shqipëria? Është më e madhe se Rama. Absolutisht po. Ju falenderoj për mikpritjen. Faleminderit. Ju uroj gjithë mirat, trashëgoheni. Faleminderit. Nuk do të harroj këtë takim, të shpresoj që brenda një kohe jo shumë gjatë të kem mundësinë të ritakoj prapë, po kësaj radhe me masat e qeverisë së re që ju vinë ndihmë e të plotësojnë ëndrat, dëshirat edhe projektet tuaja. Faleminderit shumë. Ju uroj gjithë mirat.